përshëndetje, lexues. Unë kam humbur respektin në rrjetin tem familjar. Dashkosh nuk më respekton më, që kur ja kryva atë punën nënës time. Askosh nuk më flet më nga të afërmit, sepse na kam parë të dyve në shtrat, duke u kënaqur. Nëna si ka treguar askujt, sepse nuk ja kam bërë me zarë, por me dëshirë. Por halla ime e pamartuar që jetonte në shtëpinë tonë, nazuri tamam në kulmin e kënaqësisë. Nuk dua që ta zgjas shumë, sepse ju kam shkruar këtë histori të nxehtë, vetëm për të treguar që si puna ime ka mjaft shumë, që e kryen atë punën nën e birë së bashku. Ajo gjë nuk bëhet me planifikim, por rrjedh vetvetiu. Dhe kur bëhet një herë, nuk mund të ndalet pastaj. Sikur bleta që e shijon nektarin e një luleje, dhe pastaj shkon lule më lule. Njëjtë edhe unë. E shijova një herë në nëntime e pastaj vazhduam për disa muaj, duke e bërë atë punën në shtratë. Nuk mund të ndalesha, sepse është një gjë më ndryshe, dhe jo çdo kosh mund të aprovoj një gjë të tillë. Dhe se ku qëndron ndryshimi i kënaqësisë, kur e bën me një femër dhe kur e bën me nënën tënde, do t'ju tregoj tani. Unë për vete, çfarë do që kam bërë, nuk jam pishman, sepse e kam bërë me dëshirë, dhe po ashtu edhe nëna ime ishte dakord. Nuk jam djalë i keq, dhe më përpara më kanë respektuar të gjithë. Ndryshe nga baba im, që ka qenë një njëri, që i ka penguar shumë të tjerët. Askush se ka dashur, sepse si familje kanë qenë të padashur, ju ka dalë zëri i keq. Dhe prandaj edhe halla ime, ka vajtur 20 vjeqe dhe akoma është pamartuar, sepse askosh nuk ka dashur që të lidh miqësi me familjen tonë, po ashtu edhe babai, për herë të parë me nënën time është martuar, kur ka qenë në moshën 26 vjeqar, dhe tani është shumë i moshuar. Por nënën e kam shumë të re, me që po ju shkruaj në mënyrë anonime pa emër, dhe nuk do më njohi askosh. Kështu që të t'ju tregoj që të gjitha një nga një. Nëna ime, para se të martohej, ka punuar në rrugë, e ka kryer atë punën me njerës të ndryshëm me pagesë. Pastaj i doli nami dhe ju desh që të martohej me babain tem, 20 vite më të moshuar se ajo. Por, edhe pas martesës, ajo nuk e ka lënë atë zanat. Babai nuk e ka kuptuar kur që ajo vazhdonte t'ja punonte çdo ditë pas shpinës, do të thotë e tradhtonte. Por unë kur fillova që të rritem pak, i kuptova gjërat. Kur isha më i vogël, më merrte me vete dhe shkonim të shtëpia të ndryshme, herë në hotele e herë të shtëpitë e zotrinjëve, që e paguani në nëntime për të kryer atë punën. Mua her më lente që ta presja në vetur, e her më merte dhe më lente në një dhomë tjetër. Dërsa nëna futej në dhomë tjetër, me burrat të ndryshëm. E ndëgjoja që bërtiste, për në atë kohë nuk e kuptoja, se çfarë bënte. Kur e pyesja, se përse të ndëgjova duke bërtitur më thashte, që kam parë miun dhe u frigësova. Ajo i përmente minjët, sepse unë gjithmonë i kam pasur frikë minjët. Prandaj, ajo që të arsyetohej për bërtimat e saja që unë janë dëgjaja, ajo e dente se të më friksante edhe mua. Unë u rrita dhe i mbaja mend të gjitha. Ja përmendja shpesh herë dhe i thaja, e di shumë mirë se çfarë ke bërë, por ajo mundohej që të më mbyllte gojën dhe më thashte,
Mos t'i ndëgjoj thosht këto fjalë. Më thoshte që të gjitha gratë ja punojnë burrave të tyre. Dhe nuk kam bërë ndonjë gjë të madhe. Madje më thoshte që shoqet e mia bëjnë edhe më keq. Se unë, sepse ato e bëjnë atë punën në shtrat, edhe me djemt e tyre. Madje më tregoi edhe me emër, njërën shoqe të saj, që unë njehja, që ajo e bënte atë punën rregullisht me djalin e saj. Biseda tashmë u bë shumë e rëndë, dhe pak para se të dilja nga dhoma më tregoi që mua më kishte bërë me një burrë që kjo ka qenë e dashuruar, dhe kisha baba një tjetër dhe jo këtë që kisha në shtëpi. Më tha që unë i ngjaja shumë atij njeriu, dhe po ashtu më tha që sa herë të shikoj ty më kujton ato kohrat e nxehta që kam kaluar me të dashurin. Në ato momente, kur po më fliste, më rrinte shumë afër fytyrës dhe u lëshua duke më puthur. Ishte e sigurt që asaj i kishte vajtur mendja tek ishi i saj, dhe humbi veten, filloj të mi hishte të gjitha aty në salam, të gjitha rrobat, si qeshim duke ndenjur. Unë respektin për nënën e kisha humbur që një kohë të gjatë, dhe prandaj nuk e ndalova. Thjesht ndërrova vend dhe ika në dhomën time të gjumit, që të mos vente ndokush e të na gjente duke e kryer atë punën në shtrat, aty në mes të shtëpisë. Pas meje më ndoqi edhe nana, dhe u fotëm në shtrat. Nuk më kishte mbetur asgjë, as mua dhe as nanas. Ishim pas gjë të rësesht, ajo filloi duke ma marrë në gojë. Por kur e shihja në sy, nuk më ngrihej që nuk më ngrihej. I thash ngrihu se s'mund ta bëj me ty këtë gjë, e she që nuk më ngritet. Por ajo i kishte mësimet e shoqes së saj. Ajo i kishte mësuar dhe ja kishte futur në kokë se si bëhet ajo puna me qunin e vet. Më mbylli syt me një batanie dhe më tha, imagjino sikur po e bën me femrën më të bukur që nje. Dhe mos e qo në mendje që po e bën me mua. Filova të imaginoja një komshien time 20 vjeqare, por që është shumë e nxehtë, dhe që ndërroja ta kesha një herë në shtrat. Filoi nëna përsëri duke ma marrë në gojë. Aty më ngreci as një herë më parë, më bë shumë i fortë, dërsa unë vazhdoja të imaginoja komshien time. Në një moment, nëna u ndaj. Por unë nuk e shikoja se çfarë po bënte, dhe nuk doja ta heqja ambulesën nga fytyra. Por e kuptova kur ajo u ngret dhe u hodhë sipër, u ngulet mbi shkop dhe pastaj. Nëse doni ta dini vazhdimin e historisë, bëjeni kanalin subscribe.